ndryshon procedura për rezervimin e orarit për kolaudimin e automjetit. Lajmi është bërë nga drejtori përgjithshëm I shërbimeve të transportit rrugor Blendi Gonxhe, I cili në një postim në rrjetet sociale shkruan se orari mund të rezervohet direkt online tek seksioni Makina Ime në E Albania. Mtej ai bën me dije se ky sistem do të eliminojë spekulimet dhe sekserët që sipas tij dikur abuzonin me radhën kur ky shërbim kryej nga koncesionari. Të gjithë drejtuesit e mjeteve, të cilët duan të kryejnë kolaudimin për mjetin e tyre, tashmë mund të hyjnë në portalin E Albania ku në shërbimin në rezervim për kontrollin teknik të mjetit duhet të përcaktojnë datën, orën dhe vendin ku do të kryejnë kolaudimin, si dhe mënyrën e identifikimit, pasi ky është një shërbim që vlen edhe për shtetasit e huaj. Më pas, drejtuesi mjeti do të njoftohet në email në kohë reale për konfirmimin e takimit për të vjuar kështu me procedurat e kontrollit teknik të mjetit që ka në pronësi. Ky është një nga shërbimet më të reja që ofrohet në E Albania me synimin për të thjeshtuar procedurat dhe pritjen e qytetarëve, pasi shpesh në pikat e kolaudimit, drejtuesit e mjeteve kanë pritur edhe me ditë të tëra në radhë të gjata për të marrë këtë shërbim.